Një ndërhyrje e Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit në Tiranë ka çuar në ndalimin e ndërtuesit 50-vjeçar Sino Llanaj pas konstatimit të një shtese pa leje në një pallat në zonën e Ysberishtit. Sipas autoriteteve, shtesa pa leje kishte një sipërfaqe rreth 4000 m2 ndërtuar me hapësira të përbashkëta të objektit. Ndërtuesi Llanaj nuk është emër i panjohur për publikun. Ai rezultonte i përfshirë më parë në projekte të debatueshme ndërtimi, përfshirë kompleksin në zonën e ish-parkut të autobusave, ku kishte ortak biznesmenin Albert Almuça. Në vitin 2021, mes dy ndërtuesve ka pasur një konflikt që përfundoi me plagosjen e Llanajt, ndërsa pasojat i vuajtën rreth 120 familje, të cilat kanë blerë apartamente në kompleks, por nuk kanë mundur të futen në to, edhe pas më shumë se 10 vitesh pritjeje. Baronët kanë protestuar disa herë para Ministrisë së Drejtësisë duke kërkuar zgjidhje për investimet e humbura dhe duke akuzuar ndërtuesit për mashtrim e mosmbajtje premtimesh. Ndërkohë, ndërtimi i fundit në Ysberisht tregon se fenomeni i shtesave pa leje mbetet ende një plagë e hapur në sektorin e ndërtimit, pavarësisht kontrolleve të vazhdueshme të autoriteteve bashkiake.